nga mas pagesa. Arsimi më shumë ti po. Vetëm sektori i arsimit nuk ka marr paga. Vetëm këtë rast, vetëm sektori i arsimit dhe tash, nëse fillojmë me atë parimin, nuk do të hyja në detaje, nëse fillojmë me atë parimin, kush ka po nuk ka marr paga. E dim se nuk është ashtu. E dim se ka arsimtar të cilët kanë punuar, por nuk e kanë marr pagën, sepse po është vërtet. Se ka që kanë punuar, si s'ka marr pagën. Jo, po, është shumë e vërtet. A e ka pas për detyrë komuna me evidentuar ata që kanë punuar dhe kanë dalë në vendin e tyre të punës? Shiko, komuna, po çdo unë po them, komuna e ka obligim ligjor mi dërgu listat e pagat e pagave në thesar për ekzekutim. Thesari duhet të ekzekutoj. Kjo është me ligje e shkruar. Thesari duhet të ekzekutoj, po mendoj me akte juridike, s'po duhet të thonë me ligje apo me rregulluar apo me udhëzime administrative. Thesari ka obligim të ekzekutoj. Nëse dikush mendon se ka parregullsi, janë institucione të tjera të cilat e bëjnë monitorimin. E përmendet raportin e auditorit. Raporti i auditorit sipas ligjit është vetëm raport këshillvënës. Komunat për një kohë gjatë në raportin e auditorit ju dalin që kanë punëtor që nuk i kanë listën e pagave. A ka në raport të auditorit që tregon për komunat që kanë punëtor të cilët nuk janë fare në listën e pagave, edhe nuk mirret asnjë mos për këtë punë. Raporti është janë raporte të cilat vit pas viti përsëriten të njëjtat gjetje, edhe në fund të ditës nuk ka mekanizëm i cili obligon komunat me bon. Vetëm mos kalojmë prej temës në temë, apo tan. Po vetëm se e tha që raporti i auditorit. Raporti, por ndryshe e tha më falë edhe këtë. Tha që na Kosova është vend i vogël edhe dim. Pikrisht, krejt e kanë ditë që janë greva, kurse komunat kanë dërgu lista të njëjta sikurse në vitin 2019 për shembull. Se as në 2021 jo, por edhe në 2020. Kush duhet të mirret me këto? Po komunat e bëni vetë ti evidentimin e nëse ka. Ju po thoni ka mundësi të ketë parregullsi, apo ju po aludoni në ato. Kush duhet të mirret me këto? Nëse me zgjetjen e këtyre parregullsive. Po komunat nuk i rregullojnë. Komunat i kanë dërguar listat, apo? Po. Komunat i kanë dërguar si të tilla. Si ka mundësi që dikush të ndërhyjë në lista? Kush është institucion i vetmi ligjor i cili duhet të dorëzojë listat e pagave për punonjësit komunal në nivel qendror? Është komuna. Komuna. Për para e dini që janë bart me përmes makinave, i kanë dërgu listat të nënshkruame etj. Tash që janë në mënyrë elektronike dhe tash nëse ka parregullsi të mundshme, atëherë duhet dikush tjetër ta bëjë verifikimin. Nuk është e thesarit, apo nuk është e ndonjë dikasteri tjetër, të bëj kësi lloj verifikime se janë institucionet tjera të cilat paguajnë nga institucionet tona. A kanë faj komunat, vetëm, apo është faj i qeverisë në këtë situatë? Jo, komunat i kanë dërgu listat. Komunat i kanë dërgu listat dhe është kërkuar që të bëhet ekzekutimi i pagave bazuar në listat e komunave. Neve po shpresojmë dhe sincerisht po duam të besojmë se nesër do të bëhet pagesa e pagave ashtu siç është bërë për muaj i ngushtë. Pastaj nëse nuk bëhet, pastaj po këtu është problemi. Kush i bart pasojat? Komunat i bartin pasojat, sepse ata punonjës të cilët nuk do të paguhen, ata do të ankohen. Do të ankohen se komuna është punëdhënës. Do t'ja marrin parët komunave. Komunave do t'ja marrin. Komunave se komunat janë punëdhënës. E tash komunat i kanë dërguar listat. Tash mos ty në detaje se ne kemi shumë dëshmi të cilat tojnë që personat X, Y, e tjerë kanë në përshkolla, kanë punuar, por pagat nuk i kanë dalë në gjirologari. Kemi asë i raste. E kemi mësuesin e nderuar në komunën e Prishtinës që ka filluar punën nga një shtatori. Ajo mbrëm deklaroi që paga nuk ju ka ekzekutu dhe në pyetjen se ku do të ankohen, normal se te departamenti për arsim. Dhe për këtë arsye, komunat po kërkojnë një lloj dialogu, sinqerisht. A është më mirë deputet, sinqerisht po flasim, me shkru me apër statuse në për Facebooka dhe në për debate televizive të ndëgjojmë këto, në vend se të komunikohet. Po sigurisht debati është tepër njerëzor. Po kërkojmë neve si asociacion. Tulemi, sot ministra Nagasi pas dite, para dite dol me një deklarat, ku i thumboj komunat, pas dite dol me këtë kërkes. A do të ishte ma mirë, vetëm logikisht, ti telefonon të drejtorve komunal të arsimit, apo e kolegjumin ton të arsimit, kryesin e bashkimit sindikatave, dhe të ulen dhe të bisedojnë. Po jo, me statuse në për Facebook, se pasaj po vime dhe... Paksa me dialogu, kur një pola tjetër, thëtë se... Jo, po veprimet e tilla bëjnë të dukesh si diktaturë. Unë mendoj, një përgjegjësia, thyrje mes urës komunikimit. Na e dim kush bart përgjegjësi institucionale. Ata duhet me marr hapin e parë.
Na mendojmë gjithmonë, po gjithmonë ka qenë. Me publiku një orar i cili do të mund të t'i ndihmonte të bashkët për vizën. Është më mirë me bisedu deputet. Unë po mendoj se është më mirë me dialog, sinqerisht. Ministri i Arsimit është dashur të shkojë në shtëpi. Të më thonë në rastin e Kamenicës, ajo është dashur të shkojë në shtëpi. E para, dyta në rastin e Grevave, ajo ka dështu. Tash na mui me bëj gjithë ditën këto, domethënë të kuptoj. Ka është punë e ministres së Arsimit apo e ministrit të Financave dhe Transfereve, këtë sigon situatë në sektorin e saj. Domethënë ajo ka përgjegjësi Arsimin. Nëse një ministër Arsimit dështon, ajo shkon shtëpi. Domethënë rasti Kamenicës nuk ka vënë dorë që rasti i dytë i Grevave, ajo shkon shtëpi, e kuptoj, zotin deputet, që ka obligim moral ta mbrojë partinë. Mirë po. Tash, të mbrohet ministri Arsimit, kjo nuk, domethënë, kjo mundet me mbrojtje. Po ai nuk mundet, po pastaj s'mundet. S'mundet, se nuk ka çfarë.